Jemi në muzeun e ikonave Onofre, këtu në Berat, në Kalan e Beratit. Një muze në fakt brenda një kishe. Në fakt do të flasim për atë që ka ndodhur me ikonografin, me artin, në periudhën bizantine. Në ditën e muzeve, ndonë se ne jemi vonë në këtë trajtim e misioni, po nuk ka rëndësi sepse është një vit i tërë i cili kushtohet, po themi, asaj që UNESCO përcakton, le themi si një lloj prioriteti. E këtë vit ishte mirëqenia në artë, edhe ju keni zgjedhur të trajtoni ca tema shumë specifike nga ato për të cilat për hir të së vërtetës, nuk është se fliten, jo vetëm në përditshmëri, po edhe ndër studiues nuk janë ai shumë të rrahura. Sa e rëndësishme është të kemi këtë lloj qasjeje ndaj artit, në këtë rast ndaj artit të krijuar gjatë periudhës së perandorisë bizantine? Unë mendoj se është shumë e rëndësishme, jo sepse përmes qasjeve të këtila neve mund të njohim praktikat mjekësore edhe të këvendyn, po njëkohësisht integrojmë vendin ton me disa me vendet e tjera, në perandorinë bizantine dhe me tej, dhe me këtë mënyrë krijojmë edhe shtyca për me njerëzit të vizitojnë muze për arsye të ndryshme, për të parë gjëra të veçanta. Ndërsa ikona është një imazh në një botë që të shenjtë, si të themi, që shpjegohet në ungjit, apo në jetë shkrimet të shenjtoreve, apo në imnografinë ortodoxe, në imnografinë e krishterë. Me gjithat e detajet në dytësore në tregojnë aspekte të rëndësishme për me historinë në të cilët veprat e artit janë krijuar. Dhe me këte, më rafës, kolegi Universitar Logos, gjithmonë me nismen e muzeut e ikonave Onufri, morëm nismen këtë pashkyrojmë se mundjen, shërimin në botën bizantine dhe në botën e ikonave këtu kje. Pak sa është peshë ka qënë kjo në ikonografi, për pasaj të kaluar në ikonat veçanta që ju keni përzgjedhur si pjesë e koleksionet muzeut, për ti bërë të prekshme, pra nga qelloria në një kuptim, ti zbrisni në tokë dhe të komunikojnë kështu afer me ata që i shojnë. Është shumë prezente, po themi, i gjithë kylloj proces, pra mirëqenia, po themi, prezenca e mjekësis në këtë artë? Nuk shikohet në praktikën e drejtë për drejtë, pra kemi në perandorinë bizantine, kemi disa dorëshkrimet e cilat pashkyrojnë mjekësin bizantine hë për hë. Të japë të më thënë kështu një shembul në kronikën e Joan Skilicit, në variantin e Madridit që është ilustruar, kemi ilustrimin e një operacioni të ndërlikuar që u kryenë me perandorinë bizantine dhe është njohën në shekullin e 11 dhe kemi sjellë këtu edhe disa ilustrimet e të këtila. Në shekullin e 11 ishte një dy vlezër binjak po siames të bashkuar të cilët prardhen e kishin nga Armenia dhe ata shkonë sorolatës i nëpër perandori dhe me këte mënyrë duke ofrua spektakl të vetës e tyre ata nxinin bukën e gojës. Mirë po gjatrugës për në Stambol pak jashtë Stambolit njeri vdikë dhe spektakli do me thënë kështu njerit vla si ames të mbante dhe të transporton të trupin e vdekur të vlajt e ti ishte shumë tristuar. Disa njerës i mishit, do me thënë kështu, ndihen simpati për te, simpatizohesi, disa në të tjere, do me thënë kështu, izbonin sepse i cilëson si malkim, dhe u vendosë aty që mjekët kirurget e shkencetarë, sepse në periudhën bizantinë kemi një loj dikotomie midis mjekësis populore ose mjekësis e shenjtë të thosnim gjekje me pas u vazhdoj edhe në perandorin Osmanë dhe mjekësis i shkenc duke qenë se trajtohej me parimet hipokratike mjekësia si njeriu trajtohet si një entitet psikosomatik që ka edhe trup, ka edhe shpirt një kohësisht. Kështu që u vendosen këtë bejnë operacion dhe me kemi me përshemu këtu kirurget të cilet me thikat kirurgikale mundohen edhe të ndajnë trupin e bashkuar të dy vlezërve. Operacioni ishte i suksesem, mirë po pacienti vdiki pas tre ditës. Që dhe thotë nuk ishte dhe anë që suksesem. E, tamam, kështu që u parakite dhe. Parakite të këtila nuk kemi në botën e ikonave, me gjithate duke kjenë se manualet për përshkrimin e ikonave, përshkruajnë evenimentet kryesore,
dhe jo detaje të mënyrës me të cilën personalitetet dytësore apo objektet dytësore do të parakitëshin, aty mund të shikojmë disa aspekte që lidhen me temen që kishim në trajtim në ditën ndërkombëtare të muzeve. Dhe ne në fakt jo më kod jemi zhvendosur apo vendosur më sakt në këtë kënd të muzeut, ku janë të ekspozuara ato që ju vitin e shkuar i keni cilësuar si thesare të muzeut Onufri. Dhe këtu kemi disa ikona që e lidhin eksaktësisht të që ju po thoni me, po themi, artin e krijuar në atë periudhë. Një prej ikonave është ajo aty. Jemi te vëllezrit Çetiri. Çfarë saktësisht tregon ajo ikon? Si mund ta kuptojmë ne këtë ikon të shpjeguar ndryshe edhe për ta lidhur me temën? Kjo ikon e ka temën e burimit të dhënës. Dhe e ka në bazë të historive të cilët qarkullojnë edhe nga periudha e hershmet e Bizantit, ku me perandor Leonti qarkullonte nëpër jashtë Stambolit në një vend me pyje dhe në një pikë pati një mrekulli dhe në bazë të këtij mrekullive ai ndërtoi një kish. Kishën e shenë beris në Balukli që e shikojmë të bëthen kështu këtu në formën e sotme. Tani, kjo kish ka një veti dhe vetia kësaj kishë është se në bodrumet e saj ka pasur gjithmonë ujë, prandaj quhet edhe burimi i jetëdhënës, dhe këtu shikojmë se si e kanë përpunuar në brendësinë e kësaj kishe, si e kanë përpunuar ujë, besohi se kishte veti kuruese. Dhe si edhe dhe shumë mrekulli janë shkruar aty. Tani në shekullin e 14, Nikola Kalistos, një autor bizantin, ka shkruar edhe një herë disa mrekulli të reja që kishte bërë, ishin bërë, do më thënë, kështu në këte vend pelegrinazhi. Dhe ky botim u ribotua në filesat të shekullit të 19, pra me një fare mënyrë ishte ube i modës. Çfarë pashkyron këtu, shikojmë një kolon në qendër, e cila, si të themi, ze aksin qendror të ikonës, në majën të cilës, do më thënë kështu vendi është, si kapitali është, si të themi, Kufu, e shenë beria në tipin e kiriotisës, deri në torso, dhe Krishti. Shenë beria është duke hapur, duar dhe saj Krishti është duke bekuar. Shikojmë se uji cili parakitet në këte bazament këtu, ngritet lartë dhe derdhet prej këtyre krojve këtu, dhe kemi këtu një serp infermierës, do të shofim. Disa janë pacientë, disa të tjera janë infermierë, do të thosme me terminologjinë e sotme, të cilët mledhin ujin dhe i ahedhin atyre që janë të semur. Këtu, për shembul, shikojmë një të paralizuar. E kuptojmë këte nga paterica që mbana i, edhe një nga elementet të cilët tregojnë edhe një lojë vazhdimesie të disa praktikave mjekësore nga e kaluara, do më thënë, kështu këto dëshmohen në dërshkrimit edhe në periudhën bizantine, por edhe me vonë, me mjekun sa Punxhuoglu në perandorin Osmane, se si mënyrën me të cilën trajtoheshin problemet të cilët kishin të benin me kockat, me shpinat, që t'ju tregoj, do më thënë, kështu një shembul. Këtu kemi një trajtim nga mjeku sa Punxhuoglu, për dhe këtë cili vuante nga një se mundje të kurizit, të thoshe, me mënyrën me të cilën ata tërhiken kje. Në po të njëtin ndërshkrim ku janë të ilustruar, parakitet paterica si një mjetë me asistentës të atyre që janë të parakitet. Dhe shkojmë një vazhdimesi, jo vetëm në kryeqytetin Osman, por në ndërkohë edhe këtu, në muzike, në Berat, kjo është një ikonë i cilë atribuohet Joan Çetirit, të dytë, një nga anëtarët e familjes të piktoreve me Çetiri, ose katro si me parakitën këtu, një familje cilë e kishtë kryo një karirë shumë të rëndësishme në piktur, për i ke filon të nga Balkani dhe vazhdojnë e gjerë në Europën kjendrorë, dhe në Ungari, Kroaci, Serbi, kemi veprat e tyre. Këtu kemi një veprat me 1812, se cili ndodhët sot e kësaj ditë, faktikisht në epistilin e ikonostasit, janë zbritur këto ikonat në mënyrë që të jenë pak me të akseshme këtu që. V
Dhe jemi në po të njëjtën hapësirë, në fakt jemi thjesht zhvendosur tek një tjetër ikonë, të njëjtë autor, grupi autorësh, shkolle më saktë të ikonografisë. Dhe këtu flasim për të verbrit. Në fakt, si na paraqitet, po themi, në këto ikona, mënyra e të shëruarit të kësaj sëmundje, se dikur cilësoi një sëmundje. Këto ikona përshkruan një ngjarje të përshkruar në ungji, ku Krishti takoi një epme të verbër, dhe pas një dialogu, do më thënë kështu të shkurtër, të cili thoshte nuk kam njeri i thapme, që i cili të me ndihmonte që të lahem nga ujt, nga uj me veti kurues, me veti kurues e në mënyrë që të me shërohem, dhe i thani, që fse beson, atëherë do më thënë do të shërohes, dhe mori thot dhe, e përzeu me ujë, beri balt, do më thënë kështu ja preku sytë, dhe i kërkoj, pastaj do më thënë këtu kemi një episod, e ja kërkoj këtë shkonte të lahe dhe i me pas u shërua. Element kjo që të rëgon atë që thamë në hyrje të emisionit, që në përandorin Bizantini, po edhe me pas, se mundja trajtohet si, njeriu trajtohet si entitet psikosomatik, dhe se mundje të atribuohesin datës në arsye biologjike, po edhe në arsye shpirtërore. Gjërat të cilët kemi edhe ikonat e tjera të cilët e aludojnë, kemi një ikonë shumë interesante larë, por edhe këtu, gruaja Samaritane. Këtu tani në të dielën e të verbit, që është një nga të dielët pas, paskës, të cilësohet, do të thënë kështu si të themi, cilirimi i tij, po ashtu edhe të paralitikut, si një nga mrekulit me të cilën ju cilëroj shpirtin e ti. Kemi edhe disa elemente të tjera dytesore, të cilët po na tregojnë për praktikat mjekësore, të cilët i njofim kje nga lashtësia, i njofim edhe sot e kësaj ditë, edhe shikojmë si ka një vazhdimësi për mes ikonave të këtila. Këtu shikojmë atë pateritësin që mbajnë të verberit, për të orientuar, shkopin e të verberit, një praktikë e cila me vazhdojnë edhe sot e kësaj ditë. Po një ikonë në gjitur, kemi dhe një ikonë në gjitur. Ikonë në gjitur është e djela e grua Samaritane. Përshkruan një ngjarën të cilën Krishti vajti një pus, dhe aty gjeti një grua me origin prej Samarit, prej Samarjes, e cila ishte duke... Tani, judejnë nuk ishin në komunikim me Samaritanët, ishin, si të themi, ishte cestje vratësore me të cilësojnë vetën si... Dhe Krishti hapi një dialog me te, që do thotë se i theu atë të tabun, dhe një kohësisht i a tha asaj ti ke shumë rendesane në shpirtin tënd, dhe i zbuloi se e dinte se ajo kishte disa jete paralele, gje që aludon edhe për sëmundje psikike, edhe pse nuk është drejt për drejt, do të shikojmë një ikonë të cilën e rezervojmë për lartë. Të dy këto ikonat, si dhe ajo e treta e burimit jetë dhenës, përbejnë pjesë të ciklit të epistilit të ikonostasit, duke qenë se jemi këtu një kishë me përmasat e medha, ka qenë katedrale, edhe përmasat e medha të ikonostasit elegjuan piktorin dhe porositesin të zhvillojnë një program ikonografik dhe një program dekorativ me të gjerë, se sa shikojmë zakonisht një kishat e tjera. Do të zhvendosemi në muze, do të flasim për tjera ikona shumë të rëndësishëm, autor gjithashtu ikonograf shumë të rëndësishëm. Kemi ende për të folur për këtë temë shumë specifike, për fakt shumë interesante, dhe duhet të ritheksoj atë që ju thatë, që janë këto arsye pse njerëzit vizitorët, edhe pse mund të kenë që një herë, dy herë apo tre herë, mund të kenë motive për të rikthyer në muze. Veçanërisht edhe për të nxënësit. Sepse përmes detajeve të këtila dytesore, dikush mund të rekonstruojë historinë shoqërore të kohës, disa praktika të vjetra, dhe fëmijët e cilët ende nuk kanë besuar që ti shikojnë ikonat si i shikojmë, do të thënë këtu ne specialistët, mund të identifikojnë shpesh herë gjëra të çuditshme. Kam dëgjuar nga kalamaj gjëra të çuditshme që me venerekje, të cilët nuk kanë shkuar mendje fare. Jemi përpara një ikone në fakt të rëndësishme edhe për shkak të piktorit të tij, që shkolla e Onufrit e identifikuar në fakt si e tillë. Po sigurisht që këtu është për atë motiv, ne jemi këtu për atë motiv për cilin i jemi duke folur, për ndikimin apo për pasqyrimin e mjekësisë, të mirëqenies në artin ikonografik të kohës.
Pse është e veçantë kjo ikonë, e cila në fakt duket që është relativisht e dëmtuar, megjithatë nuk humbet dot tregimin e së gjithës. Po, është një ikonë e shekullit të 16, i atribohet shkollës Hënofrit për sa i përket stilit të tij, afrohet më tepër me të birit të tij, me Nikolës, edhe pse pjesat e dëmtimit nuk na lejojnë një atribuim fort, domethënë kështu bindës. Është një ikonë e cila ndahet në dy pjesë, një pjesë hyjnore që paraqitet Krishtin e Mandula, pra në rrez lavdije, me dyert të hapura duke bekuar dy shenjtorë të cilët kanë këtë veti se kanë qenë mjek. Quhesin anargjir, sepse ata në ndryshim me mjekët me zakonshme të kohës, nuk merrin para, nuk merrin argjir, do të thënë nuk merrin argjend. Nuk paguheshin. Ofronin shërbimet e tyre falas, kështu e quenin misionin e tyre. Bëhet fjalë për Sen Kuzmain dhe Damianoin, të cilët me mbishkrimin këtu identifikohen si çudiberës dhe anargjir, pra ata që nuk merrin lek. Paraqitet me shtatë plot, të dy dhe të dy mbajnë dy nga veglat të cilët ishin të rëndësishme për mjekësinë e kohës. Mjekësia e kohës që nga periudha bizantine dhe më vonë jep të shumë rëndësi gjërave të lëngta, por përsa e përket ilaçeve, gjërave të ngurta, të cilët i mblidhin nga gjëra të ndryshme, përfshi këtu edhe nga bota bimore, të cilën pastaj i shtypnin, krijojnë domethënë kështu një substancë, i koncentronin dhe i vendosin në kutira të cilat ishin. Këtu pikërisht shikojmë dy shenjtorë që mbajnë dy kuti me të hapura, ku në formë të ngurtë kemi substanca mjekësore të cilat i përdonin duke i administruar qoftë me luk ose me shtiz, me një shtiz domethënë kështu të vogël kjo. Pra këtu tregohen praktika e shkencës së mjekësisë, por të përfaqësohen nga dy me shenjtorë, pra duke theksuar edhe atë aspekt të shpirtit në entitet psikosomatik që është njeri. Sigurisht, në qoftë se po themi marrim një lloj analize vetë ikonën, patjetër që ju mund gjeni detaje të tjera, por dua të di këto ikona kanë qenë të qëllimshme apo ka qenë thjesht një pjesë e programit ikonografik? Pra ashtu sikur se ndodhte realisht edhe ikonat në një farë kuptimi përveç se frymëzonin dhe krijonin po themi shenjtërinë e pëlqyeshme edhe tek e cila besonin po themi besimtarët, nga ana tjetër kishin edhe atë të përditshmërisë. Pra si është ky lloj raporti në këtë ikon specifike po në artin ikonografik në përgjithësi? Kjo ikonë me përshkak të elementeve të tjera të cilët i shikojmë, duhet të ishte me ikonë kishe. Por, këto dy shenjtorë apo shenjtorë të tjerë, mjek, anargjir, apo shenjtorë të cilët ishin mbrojtës kundër epidemive, si shenë haralabi, apo si shenë stiljani, kishte mbrojtjes i shëndetit e fëmijeve, i shikojmë shpesh herë në ikonat e vogla të cilën bahasin e përshtypi. Gje këtë do thotë se me përpos përfësirje se këtyre shenjtorëve, anargjireve në programin ikonografin e përkisha, e standarde që në një kënd të kishës do të shkojmë një grupë shenjtorës të cilët ishim mjek, ishin edhe shumë të përhapur edhe në besim popullor, në besimin e popullit. Nuk është, mendoj, unë e rastesishme që pjesat me të theksuara këtu të prishjes e imazhi janë pikërisht në pjesën e fytyrës. Shpesh herë, njerëzit të thjesht në padijen në tyre për mënyre me të cilën të shërohësin, shkonin dhe gërvisin në sytë apo pjesën e fytyrës e shenjtorëve, qoftë nga freska, qoftë nga imazhe, të cilë pas të hidhë në ujë, do për thënë kështu dhe e pinin, duke besuar se me këte mënyrë do të shërohësin. Edhe pse kjo, do për thënë kështu cilësohet sot si edhe barbarizme, por një kohësisht edhe një loj ignorance. Me gjitha të e trikëron pikërisht se këto besime që shenjtorët mjek kishin edhe veti shëruese edhe nga pikpame e shpirtërore ishin shumë të përhapura edhe në periudhën që po flasim këtu. Dhe
vjojmë rrugëtimin në muze dhe flasim për prap një tjetër burimi e dhënës në fakt, sepse nga këtu duket sigur fillon gjithçka, nga një piktor anonim, megjithatë kjo sipas jush është një nga ikonat e rëndësishme që e shpërfaq gjithë këtë po themi transplantim të asaj që është jeta reale edhe po themi atë që besojnë njerëzit në art, në atë shenjë të rinë e ikonave. Dhe këtu vim tek ai momenti që ju thatë, tek mundjet psikike të njerëzve edhe besimin se ato mund të shëroheshin apo jo. Po. Është një ikon që i afrohet, është një gërshetim midis këtyre piktoreve korçar dhe piktoreve të grabovës. Daton në shekullin e 18 dhe zakonisht prezentohet këtu në muze, jo pa arsye, si një ikon e cila gërsheton kulturën e krishterë, të përfaqësuar nga kisha me kupola, dhe një kohësisht kulturën musulmane, prafen musulmane, të përfaqësuar nga minaret që ndodhen këtu, gjë që dikush mund ta shikonte në Istanbul. Ashtu si të treguam më përpara, kjo me asnjë mënyrë nuk është një paraqitje reale të burimit të dhënës, ashtu si të paraqitet, por është një paraqitje në ikonografinë e standardizuar, në të cilën paraqitet Shën Maria brenda në një kolon, e cila e buron ujë, prej të cilit njëherë infermierës dhe pacientës lahen ose i lajnë në mënyrë që të shërohen. Dhe këtu, në ndryshim me ikonat e tjera, kemi edhe një aspekt gjinor të infermierisë. Këtu shikojmë për shembull se kemi edhe infermier pra asistent të cilët janë meshkuj për pacient, po njëkohësisht edhe infermiere, pra femra, që janë për paciente. Këtu kemi loj-loj, këtu kemi për shembull një grua e cila për posë gjerave të tjela edhe ka gjak derdhje, si që kuptojmë nga njolla e kuqit që parakitet në pëthën kështu këtu, ndërkohë është edhe tetraplegjike, dhe ka një infermiere e cila i ahedh ujn në bal me shpresë të më thënë kështu këtë të shërohet. Një i verber, këtu i shokiru nga një person i tretë, dikush që nuk e dim pikërisht të më thënë kështu çfarë ka, por mund të jetë figura e dikujt i cili duke i afruar ujin, shërohet nga se mundje psikike, si që paskyrohë nga një detaj shumë të vogël të cilët një dikush duke i afrohet shumë për tipa. Nga goja e këti pacienti këtu, i cili e ka duart të shtrira në formë çlirimi, dalin disa djaj, që i kuptojmë për nga gjyre e zezë, për nga edhe një lojë, dhe me thënë, kështu kurorët e kuqë që e këmbaj. Pra këtu shikojmë këto parimet hipokratike të cilët i kemi edhe në periudhën Bizantine dhe në periudhën Osmane, të trajtimit e njeriu që e entitet psikosomatik që e trajtohet në formë se mundi edhe shërimi një kohësisht këtu. Do të ngjitemi në katin e sipërm të muzeut, të katedrales, në fakt, për të folur për dy momente të tjera, për të vazhduar të flasim për këtu, po edhe për një zbulim, për këthim, të një materiali shumë të rëndësishëm që ka lidhje me këtë katedrale në cilën e jemi edhe që zhvendosur muzeu për dekada shtani më. Jemi në fakt në pikët e fundit, po themi, të rrugëtimit për trajtuar këtë gjën shumë specifike në fakt të ikonografisë, dhe këtu jemi para një arke e cila mund të marrë interpretime nga më të ndryshmet, për shkak të misionit ndoshta të saj nga një ran, po nga ana tjetër edhe për shkak të ikonografisë së vetë objektit, vetë arkës, ekspozuar këtu në Muzeun e Ikonave Onufri, edhe kjo ka shumë për të treguar në fakt në disa drejtime. Do ta nisim fakt nga teksti që na çon tek objekti, teksti i cili është përkthyer edhe që tregon në një farë mënyre misionin, po jo vetëm misionin e arkës, po edhe se si ndërthuren, po themi, kultura të ndryshme, fe të ndryshme këtu në qytetin e Beratit. Po. Është një tekst shumë interesant, bëhet fjalë për kundikun e dosjes nr. 2 të fondit 135 që ruhet sot në arkivin qendror të shtetit në Tiranë. Është një kundik i shkurtër, përmban diku një 20 fleta,
të cilët përshkruajnë akte të kujdestaris, pra të epitropeve, të kujdestareve të kishës e katedrales Kruqe. Kodiku filon duke kopjuar njëser aktes të tjera nga një kodik me të vjetrës, si që shkruan në fillim, dhe një nga gjërat interesante, si që e kemi zbuluar në një projekt që kryim në universitet në program pas universitar të përkthimit të Kolegi Universitar Logos me një studente me Urania Mandrën, kontributis e cilës duhet falenderuar, duhet theksuar dhe më thënë kështu këtu. Në filesat e kodikut, i cili filon në vitin 1803, kjo dhe të thot 5 vite pas ringritjes se kësaj katedrale. Ka qenë me përpara, kjo është e sigurt, sepse edhe në sondazhe që janë kryer, janë gjetur faza me të hershme, të cilat ende nuk janë datuar. Megjithatë, në vitin 1797, kisha u rindërtua. 4 vite, 5 vite, do të thënë kështu, me pas, në një regjistr të vjetër si të shkruhet, kopjohën e regjistrin e ri, borxhet e cilët kishte krijuar kisha pikërisht për ngritjen e saj. Dhe ndërt me personave ose institucioneve, ka qenë personave të cilët ose kontribuesit me lek për ngritjen e kishës, ka qenë si persona, ashtu edhe institucione. Ajo që është shumë interesante dhe tregon shumë për bashkjetesën harmonike fetare brenda një berate, është që nga institucionet e cilën ka kontribuar për ngritjen e kësaj kishe, sepse përshka këtë afermitet të borxhit me ngritjen e kishës, shikojmë edhe të qenë e vezirit, post në kulijen e Beratit, apo në të qenë në Murat Celebijes, që është një lagje me të Beratit, apo të qenë e Velabistit, që është një fshat para se të hyjmë në Berat nga ura vajgurore, nga Demali. Gje pikërisht që të regon për marrëdhënien institucionale të forta, jo thjesht në trajt njerëzore, po një kohësisht në trajt institucionale dhe në pikat me kulmore dhe provokuese, do të thosje, se tja japës tjetër të borç për tja ndërtuar një faltore zotit, të regon një nivel harmonie, qofte dhe tolerancë, mjaftë të më thënë kështu të rëndësishme. Ndërkohë, kodiku përshkojnë një kohësisht edhe përdorimet e ndryshme të kapitaleve të cilën mblidhnin në kishën katedrale, përshik këtu edhe dhenja e mikrokredive të anetaret, kryesisht anetarë, do më thënë kështu të fambulis, por kemi edhe një dy mysulman, me emra mysulman të cilët i jepeshin, ose investimet e ndryshme që beheshin, qoftë për riparimin dhe zbukurimin, do më thënë kështu i kishës, qoftë edhe investime përshëm del nga kodiku, që diku në vitet 1830-20, katedralja e Beratit investu me shumën e blerjen e punishteve, me post në qytet, në varos, të cilave i e jepte me kjera njërezve të ndryshme. Këto tani, kapitalet që mblidheshin këtu, në këte objekt, të më thënë kështu kësikojmë këtu. Betë fjallë për një arkë, e pikturuar në pjesën e parë, pra po të hapim këtu, në kjo fse du të vim lartë, do të shikojmë se këtu ka një vrim për monedat, edhe një vrim për kartë monedat që epme. Po të hapim brenda, do të shikojmë se epme eshte indarë në seksionet të ndryshme, shikojmë se disa njerës kanë hedhur për aplekë të mbërënda kje. E vazhdojnë misionin. Pra vazhdojnë, do më thënë kështu misionin. Ndërko, shumë interesante në fakt edhe ikona e cila është e pikturuar në këtë arkë, e cila në fakt është një objekt utilitar nga një rampë, nga anë tjetër, arti kohës diktonte në një farë mënyrë, apo ashtu si kur se thati ju në këtë bisedën para prake, kjo është qytetarie, që edhe objektet e zakonshme në fakt, janë trajtohen si objekte të rëndësishme dhe që u kushtohet shumë vëmendje. Edhe këtu kemi lidhemi me temën që po flisnim deri tani. Pikërisht. Është artë, ndërkohë është edhe theologi, që të mos e bëjmë të bëthen kështu ndarin, sepse parakitja këtu është gjykimi i fundit. Nga pikpame kompozicionale, me kjo pikturë, si të themi, ndahet në një pjesë të sipërme, ku nga një re del dora e Zotit, si të kuptojmë nga mishkrimi, që mban një pesore, një pesore që përmban shpirtin
të vdekurit në formë kukulli, si që parakitën kënë nga arti i lastësis, kënë nga periuda, kënë nga libri të vdekurve përsem në lastësin e egyptiane, dhe me aktet që ka berë, pra veprat që ka berë në jetë, dhe shikojmë këtu edhe një djallë i cili në përpjekje për të arenduar në mënyrë këtë fitoj shpirtin e të vdekurit. Pastaj, për postu me thënë kështu një pjesë e sibërën dhe pjesë e postu me kemi pjesën e majtë që para kjetë parajsen, që kuptojmë nga 4 epme, lumejnë të epme të parajses, që janë Fironi, Gjoni, Tigri dhe Eufrati, pra lumejnë të me dhejnëtje që lidhen me tekstet e shenjtët e lastësish. Parajsin e cili para kjetë të imbyllur dhe shenë pjetër i cili mbartë celesin, me besimet të më thënë kështu populore, që ha parajsen, për të mirë pritur, do më thënë kështu, dy shpirtra të cilë parakiten të zhvesura dhe poqohen, do më thënë kështu, aty. Kryengjeri Mikaeli, cili është duke embrojtur parajsen, si të themi nga antiajt, edhe njerës të tjerët të cilët janë tashme brenda në parajs, parakiten si i Varfri, Lazari, të drejtet. Këtu në anën tjetërë kemi Ferin, të pashkyruar, do më thënë, kështu një monster, apo si një balen, do të thostim, kënëzjer, zjar, flak, dhe për flak me kataret, përfshin këtu edhe të pasurin Lazare, dhe njësër, do më thënë, kështu të tjerës. Këtu profeti Mojësiu, cili të tregon farisenjive dorën e Zotit, farisenjë të cilët i lidh një djallë. Por ajo që lidhet me temen e mjekësis dhe semundjes, ka të bëjë me semundjen psikike. Dhe para se ta tregoj dhe ta veçoj, do të doja që të tregojnja se si edhe në periudën Osmane, duke vazhduar trashëgimin e periudës Bizantine, njeriu trajtohet si entë psikosomatikë dhe kemi mjekësin e profetit, pra mjekësin teologike do të thosim, që trajtoj njeriu si shpirt edhe në islam, por edhe njëriun si trup që kemi të bëjmë me shkencën. Dhe sikoj me në librin e ilustrimit e kirurgjisë perandorake, me të astukitur e Gjerahiru e të luni Hanije, të Sherafedin Sapunzoglu, një mjek perandorak të shekullit të 15, shikojmë pikërisht një trajtim psikiatri ku mjeku, pra vetë Sherafedin Sapunzoglu, me një magnet, si themi, stimulon kokën të semurit. Dhe qeste që i përkasin stimulimeve, i dijmë edhe në trajtimin e semundjeve të tjera psikike, do të tregojmë me pas edhe një shembul që njofim në historefi. Këtu tani, shikojmë post një djali cilë është duke zvaritur nga koka prap, duke e lidhën në kokë, një grua të zhveshurit cilë është ikon me tmerë, qëfar ndodhë, do më thënë kështu me Sipër, e cila identifikohet me një mbishkim që tregon edhe një variant të fjales magjistare, po variant vendas e këtu të muzikjes, magjistrisa, pra magjistrica, të cilën e zvarit, do më thënë kështu, djali aty, shikojmë, do më thënë kështu, si se mundi e psikihe, një ndërkohë i e jepe edhe një aspekt, si të themi, teologik, pra ishte të binte me katët. Dhe kjo të regon disa praktikat e cilët të dim nga bibliografia. Profesor, më fakt që gjithmonë kënajësit jemi bashkë, o mos të flasim për tema kaj specifika që në base mund mos kendo i interes shumë të gjerë publik, por e sigur të është që ata atë cilët janë të interesuar të din më shumë, e të kuptojnë më shumë rreth objekteve, ikonave në këtë rast të vendit të tyre, e Shqipëria është të bekuar që ka një pasurisht të jarë zakonshme të ikonave, të mund të vide t'i qëmtojnë edhe të marrë një loj tjetër fryme dhe një loj tjetër kënajsie dhe një loj tjetër dijeje në fund nga gjithë kjo gjë dhe nga gjithë të shpjegime që u bëni. Faleminderit, profesor. Faleminderit juve për ftesën. Do t'jemi vetëm pas pak në pjesën e dytë me drejtuesin e këtij muzeu për të folur në fakt për këtë lloj qasje që është domosdoshme për të qenë muze të organizma të gjallë, jo thjesht vende ku diçka ndodh edhe nuk ke më arsye për t'u rikthyer. Jemi në pjesën e dytë programit, bashkë do t'i prifti, për të folur në fakt për mënyrën se si muze do duhet të jenë të lëvizshëm.
në kuptimin që fondet e tyre të mund të kenë diçka për të treguar për herë për vizitorët, cilët të kenë motive, të kenë arsye për të rikthyer më shumë se njëherë një muze cilën e kanë parë. Dhe në fakt, dita botërore e muzeve, vit pas viti, duket sikur është ndërruar në një lloj qëllimi të jashtëzakonshëm për ta nxitur saktësisht këtë gjë. Vetëm pak kohë më përpara, pak javë më përpara, në fakt ju bët një prekje tjetër nga ajo e një viti më përpara që nxirrte në plan në pa po themi thesaret e Muzeut Onufrit. Sa të rëndësishme në fakt janë këto lloj qasjesh, të cilat ju bëjnë ju si drejtues të tyre, por edhe ata që i vizitojnë muzet të keni një lidhje ndoshta më të ngushtë, të përhershme, jo vetëm një herë. Po, sigurisht që kjo është një qasje e cila e i bën muzeumet në këtë rast aktivitete, qasje ndaj këtyre aktiviteteve, dhe aq më shumë ndaj kurimit që vjen shpeshe në këtë datë, data 18 maj, është një dita botërore e muzeumeve, vendosur nga Këshilli Ndërkombëtar i Muzeumeve. Në çdo vit kjo tematikë ndryshon në bazë të përkupimeve dhe në bazë të një tematike të cilit parashtron Këshilli Ndërkombëtar i Muzeumeve në Paris. Dhe duke qenë se 18 maj këtij viti, pra ekspozita e 18 maj këtij viti ose tematika Muzeumet Mirqenia dhe Qendrëshmëria për ne lidheshin edhe me 18 majin e vitit kaluar, fuqia e muzeumeve, është shumë interesante sepse ne kemi vazhduar në kontinuitet, po atë ekspozitë filloi nga vjet. Pra, kuruar edhe vitin e shkuar në 18 majin e vitit të shkuar me profesor Jakumisin, ishte shumë rëndësishme ekspozita e cila ndodhet në pikërisht në sallën perëndimore ku ne jemi, kuruar mbi një citat në bekimin e madh të ujit nga Shën Sofroni i Izraelit i shekullit 6-7. Dhe sot të sotmit ku vendojmë të sipërmit, të poshtmit ku vendojmë të sipërmit. Shumë interesante sepse ne e ndërtuam pikërisht këtë thënie të kryepiskopit të patriarkut të Izraelit Shën Sofronit për të marrë për epifanin, për të marrë katër elementet kryesore të kësaj ekspozite. Duke ja sjellë këtë si një qasje e re që ne sjellim, si një prekupim i ri që ne kemi ndaj publikut. Për të mos i lënë thjesht veprat e artit si elemente të cilat flenë, ato krijojnë një element komunikativ, por është më mirë ku ne japim një narrativ të re atyre, shpeshherë zbulojmë brenda tyre elemente të cilat janë atraktive për vizitorët dhe për publikun. Nuk dua të më kaloj në fakt një moment që ju thatë që të sipërmit ku vendojnë me të poshtmit dhe bëni fjalë për atë grup ikonash që janë zhvendosur nga ikonostasi, aty ku qëndrojnë edhe që kanë vendin e tyre dhe për cilin janë në fakt krijuar, edhe kanë zbritur realisht në tokë, ball për ball, afër me vizitorët. Pikërisht një ndër elementet kryesore që ne përzgjodhëm është pikërisht zbritja e tyre, kuvendimi i tyre, pra ato tashmë vinë në një dialog me publikun, ose le të themi dialogun e parë ato e kanë vetë me pjesën e poshtme të ikonave, si motrat e tyre, pastaj dialogu i dytë është dialogu që ato bëjnë për herë të parë me publikun, sepse statusi i tyre është të qëndrojnë në pjesën e sipër në epistil, ky është termi që përdoret, dhe pastaj një element shumë interesant është le të themi elementi i tretë, elementi që merret me vazhdimin e skenave biblike, me atë kuvendim i liminalitetit, të cilët vepra artit e jep këtu nëpërmjet ambientit, hapësirës në të cilat thonë. Fjala vjen, kështjella e qytetit Beratit është marrë si një shembull shumë i mirë, jo vetëm në rajonin tonë, por këto janë elemente të cilët përdoren pothuajse në Evropën lindore, i shikojmë shpesh, është marrë si një element krahasimor me Jeruzalemin, pa ka elemente aty të shërbimit të përhershëm, siç janë aromat mirore të ndryshëm, pa elemente të cilat i kanë shërbyer në kushte social-shoqërore të shekullit 19-20. Pra, të 3-4 këto element formatuan atë që ne e quajtëm sot të sipërmit ku vendojmë të poshtmit. Duke kaluar pastaj tek ekspozita e profesor Jakumisi, bashkë me profesorin e nderuar ne kuruan për këtë vit, ndërtuar mbi muzeumet Qendrëshmëria dhe Mirqenia, ishte shumë interesante sepse UNESCO na sugjeroi, ICOM na sugjeroi që brenda kësaj Mirqenie Qendrëshmërie do të ishte qasja që ne do kishim elementin me klimën, se si ne do qasëm me klimën, mbrojtja që ne i bëjmë atë, raportet e individit ndaj saj,
Një element I dytë, tre pika kryesore, ishte mirëqenia në aspektin e mbylljes sociale, mbas edhe pas pandemisë të cilët kaluam, aspekti shëndetit mendor, edhe aspekti tretë ishte e mirëqenia në drejtim të popullatës në raportin botëror. Dhe aq më shumë që këto tre që UNESCO na drejtoi, që I kanë drejtuar I ngritur në kurim, sigurisht ne I përkthyem në atë që ishte ekspozita, mjekësia, shërimi, dhe ku profesori Akumisi u ndërthuri përsëri dhe ai tre kolonat bazë të tij, pra pam se si ka rjedhur në gravurat bizantine, se si ka qenë mjekësia nëpërmjet kjo na vjen nëpërmjet kemi një qasje nëpërmjet gravurave bizantine, se si ajo vjen, kemi pastaj se si është ky raport I mjekësisë I shërimit në artin e periudhës osmane, edhe sidomos pastaj në atë që është në mesjetën e vonë në Shqipëri, por edhe raporti I mjekësisë në territorin e Shqipërisë në mesjetën e vonë. Të ishin, unë mendoj se ishin dy ekspozita që kishin një vazhdimësi. Gati-gati na mbetet një tretë të bëjmë një trilogji. Trilogji për çim pak edhe në frymën e katedrales, që është muze. Po që vazhdojnë të jetë katedrale gjithësi. Sa unë duha të ndalem pak tek ai që është thelbi në fakt, tek mënyrat që mund të gjejë një muze për të gjeneruar sa më shumë lëviz shmëri gjatë gjithë kohës, që të mos presi vetëm ata turistët që e din që këtu është një muze I pasur e ikonash edhe kaq, po të ketë mundësi që edhe vetë banorët lokal të zonës, po edhe të Shqipërisë, të mund të ftojë herë pas here për të qenë ata të përhershëm në jetën e vetë muzeut. Pyetja ju është nga më, jo vetëm nga më interesantët absolutisht, po sot ngredhe, është një diskur I madh, një ligjër I madh, jo vetëm në territorin tonë, në muzeumet tonë, të trashëgimisë kulturore, po kurdo në rajonin e Ballkanit, se pjesa e Evropës ka qenë më elitare dhe ka bërë disa hapa më përpara, drejt muzeumeve të cilët koncepti muzeumeve që lëvizin. Çfarë duhet të them me këtë? Duhet të them që pikërisht ekspozitat, format e ekspozita janë format më të mira të komunikimit që ne kemi sot. Pra. E dyta, format ato strategjitë që ne kemi që parashikojmë, pavarësisht se nuk pëlqen termi të themi planifikim, por që ne kemi, për shembull, fjala vjen muzika bizantine, koret bizantine, le të themi kuartetet e arqeve, të cilat janë brenda katedrales, fryma që ndodhe brenda katedrales, është një formë shumë e mirë. Le të japim publikut në një farë mënyre të vi të komunikoj vetë, të krijoj ai, le të themi, format e tij të komunikimit. Ne jemi shumë të hapur që publiku të vijë dhe të komunikoj me ne, të ketë qasje, të ketë projekte këtu kur them publiku, të parashikoj studentët, të rinjt, shkollat e gjimnazet, shkollat e liceut të artit, pra të gjithë kanë mundësi të vinë të komunikojnë dhe ne jemi shumë të prirë që ata të jenë pjesë integrale. Pra, qëllimi kryesor sot është që muzeumet të jenë pjesë e publikut. Edhe aq më shumë që këto janë fije lidhse të absolutisht me shoqërinë dhe me ato që quhen zonat rezidente. Pra rezidentët duhet të jenë ata të cilët e integrohen. Nga ana tjetër përveç këtij diskutimi që ju me të drejtë çmoni si një diskutim që është është shumë prezent në kryesisht në rajonin tonë, ka edhe një diskutim prezent që nuk është vetëm në rajon, por është në të gjitha sitet që kanë lidhje me trashëgiminë kulturore. Sigurisht nxitja e vizitueshmërisë nga njëra anë, edhe nga ana tjetër menaxhimi I numrit të vizitorëve. Ne kemi qenë prezent këtu kur lumë vizitorësh janë në muze, një muze I cili duhet thënë ka hapësira jo aq të mëdha, sepse është një muze I përshtatur brenda një katedrale që nuk mjafton ndoshta për gjithë fondin që ju keni. Dhe nga ana tjetër bëhet fjalë për ikona, për objekte të cilat kanë nevojë pa diskutueshme unikale. Përveç se kanë vlera unikale, kanë edhe kushte ruajtje po aq unikale. Si e çmoni, po themi këtë lloj ftese edhe krenimi me shifrat, nga ana tjetër ndoshta pa bërë asgjë që shifrat të mund të jenë të kontroluara për të shmangur ndoshta problematikat cilat mbase mund mos jenë dhe shumë të largëta. Pikërisht do të qëndroj tek ajo rregullimi shumë I qartë që ju bërë që ky nuk është një problematik vetëm e muzeumeve apo siteve, sepse nuk janë vetëm muzeumet të cilët e kanë këtë problematikë vuajnë kjo gjë, janë edhe pothuajse sitet e tjera arkeologjike, por është në rajonin Ballkanit.
çështja është çfarë qasje do të kesh. Nëse ne do të kemi një qasje vetëm drejt vizitueshmërisë, pra vetëm drejt vizitueshmërisë, do kemi këtë strategji vetëm drejt vizitueshmërisë ardhes, atëherë këtu do pasaj do të ngrihemi problem, do të jetë si një në Meleoni të përdorë një shprehje figurative, një thikë me dy teje, të cilat në të dy hanët ajo do të ketë riskun e vet. Pastaj menaxhimi i muzeut, të cilët me të drejtë ju thatë, spacja e tij, hapësira e tij kaq është, kaq të lejonë, ne kemi akoma në fond të pa ekspozuara. Atëherë duke pasur këtë muzeum dhe duke pasur në konsiderat të gjithë standardet që ka, le të themi Venecia, Parisi, ato qendra më të mira të cilat artikulohen sot dhe dalin sot ligjet e mbrojtjes së monumenteve, atëherë ne përpiqemi të jemi sa më fleksibël, të kryejmë, le të realizojmë një punë dinamike në muzeume, edhe pa prishur formatin e guidimit të cilat janë pjesë e paketave të guidimeve, me agjensi turistike, po dhe njëkohësisht duke pasur një qasje e cila do të shkojë drejt konservimit të veprave tona, pra dhe mbrojtjes të veprave tona. Klima brenda, temperatura, janë shumë faktorë të cilët do të ndikonin, faktor risku i themi ne, që do të ndikonin negativisht në çdo objekt, çdo monument kulture. Pastaj këto do të përktheheshin kosta shumë të mëdha financiare për restaurimin apo konservimin e tyre. Por problemi është që kërkon një strategji të detajuar dhe edhe unë mendoj se personalisht është edhe dinamika të cilët çdo institucion muzeor apo çdo si do ta ketë vetë si preambulën e vet. Pra, jeni duke thënë që kontrolli i numrit vizitorëve do duhet të jetë një tjetër prioritet dhe që nuk ka lidhje me strategjinë edhe me optikën e vetëm një muzeu, por më gjerëse kaq. Pra, duhet të ketë disa politika më të mëdha, kombëtare, kulturore, cilat do duhet në një moment të kuptojnë që në thonjë zemë burja me shifrat nuk është gjëja më e rëndësishme. Kjo pastaj është pikërisht e parë i mund të shohësh edhe invers këtë, varet si do të shohësh, mburja me shifrat, ose shifrat në njerë janë kokëforte, sigurisht muzeumet janë no profit. Në qofë se do të ndërtojmë këtë diskur, pra ato janë no profit, duhet që të jemi pak më të zbutur, ose të kemi një qasje tjetër ndaj shifrave. Por gjithsesi, edhe vizitueshmëria dhe ardhja e vizitorëve, pra ne nuk mund t'i stopojmë ata, nuk mund t'i themi mos ajdeni, sepse tek e fundi fare ky është muzeumi, memorie, kujtesë, trashëgimia është që edhe të konservohen dhe po të proklamohen. Sigurisht, por muzeet në botë e kanë zgjidhur këtë, zoti Prifti, duke bërë një numër të caktuar vizitorësh që ata mund të përballojnë në ditë dhe kështu e vënë ata kufizimin në një farë kuptimi. Patjetër që nuk kemi ndoshta në kushtet e muzeve të mëdha siç është Luvri apo muze të tjera në botë, megjithatë më duket sikur është një diskutim i cili sidomos mes profesionistëve duhet të ekzistojë. Nëse do ta kalojmë se fokusin e muzeumeve, kjo pastaj ndërtohet në atë që quhet strategjia ndërministrore, kur mblidhë dhe është tepër komplementare. Pse? Sepse agjensi turistike, grupe turistike ka një agendë të përcaktuar. Këto bën para praktikisht kur fillon sezoni turistik. Pra në qofë se në do vendosin disa standarde. Kontroluar. Pra dhe, shiko, gjithkush punon me elemente normative. Në qofë se do të kemi disa normat e cilat do t'i vendosim, po kjo pasaj do të kishte një dobëmendje përplasje shumë të madhe me agjensi turistike, me të cilët ata është çështja se si e kanë fokusin ata të guidimeve. Megjithatë, ajo që është e rëndësishme është që nga, po themi, një lloj mos vëmendje maksimale e muzeve, sigurisht që muze si ky edhe shumë të tjerë në Shqipëri specifik, por edhe historik më të përgjithshëm e kanë vëmendjen e vizitorëve nga sa shoh edhe vendas, jo vetëm të huaj. Po, ka, le të themi tashëm vëmendja, fakt ky ka qenë një problem shumë i madh, themesh një problem shumë i madh edhe për vendet në perëndim. Rezidentët mund të kalojnë shumë afër një muzeu dhe janë indiferent. Por duket që pasi pandemia të madhe që kalojmë, duket që është kemi një qasje ndryshe ndaj artit, kulturës, trashëgimisë kulturore dhe muzeumet tashëm po vizitohen. Edhe punat, le të themi formati, strategjia mbi edukimin ka rezultuar pozitive, këtë do të themi. Ne si muzeum, dhe jo vetëm ne, kemi një atë që quhet Muzeum Valixhe, Muzeu Shëtitës. Pra, në qoftë se një le të themi të përcaktuar targë moshë të fëmijëve nuk do të vinë këtu, do të jemi ne atë që do të shkojmë atje. Pra, në fund fundit është pikërisht
Ky korelacion që midis nesh edhe publikut vendas, por mbi të gjitha është do të kemi një strategji për publikun vendas. Ne duhet të trekim publikun shqiptar, sepse ai juaj e kam thënë ka të sinë energjinë e tij, dhe le të themi ka elemente kulturale të trashëguar, të shtresëzuar. Sfida është me ne. Sfida është me ne, por faktet, shifrat janë kokforte, ne përdorim këtë term, të cilët tregojnë që vërtet ka një vëmendje shumë, është rritur vëmendja. Sot vin vizitor, vin edhe target shkollat, vin studentët, vin familjet. Kjo është kryesore, vin familjet dhe shpesh herë në atë feedback-un ton, ata vinë për t'i thënë që t'i mësojnë fëmijët e tyre që me pjesën e trashëgimisë tonë kulturore. Kjo, unë mendoj se kjo është një arritje më të madhe që mund të kemi, jo vetëm Beratë, kudo. Shumë faleminderit që ishim bashkë dhe që folëm specifikisht po edhe në terma të përgjithshëm për një muze që unë e kam shumë për zemër. Ju faleminderit. Ishte ky programi kësaj sente, do të takojmë sërish te Inte në ardhshme bashkë, mirë takofshim.